Përshëndetje, të nderuar teleshikues. Hajde, hajde. I bajame si ti, lajpësia. Unë e modest. Shajnë, po, e vërtetë është. Po ndoshta edhe nuk dua të flej. Plus që unë jam tip që nuk fle. Vetëm rri po flet derisa të vjen fik. Kjo pagjumësia ime ka krijuar diçka jashtë. Unë s'po fle që ta shijoj. Në mjeru jo me dorën tënde, ti moj vajza për me tare. Ne duhet të ruajmë trut e kokës, se nuk na bëjnë trut e kokës as 100.000 euro. Oh, bllokuam tash jo bir. Çfarë ti thot? Na dënovi. Ja, ky fat nga na. Të kam thënë, mos bëj si profesor. Çfarë ti qesh gomarit? Gjella e parë në shtëpi, fasuly. Mos e s'kam speti, një. S'kam speti mikrofon. Unë nozin e Big Brother, burr me burr. Tu bëfte nena, tu bëfte. Ti bekene se arrin të duhet ke shkallë me vete. Unë isha djalë kik mo i ke mend time. 1,83, 60 kg. Kështu mendojnë ata. E na vizullo. Këtë herë më ftova asnjë lek s'më dhe.